Këndin matan është këndi i persekucionit dhe i burgut të spaqit. Pas luftës dytë botërore, në Shqipëri u vendos regjimi komunist, cili si specifik kishte se nuk lejonte mendimin ndryshe. Dhe nëse mendojë ndryshe nga regjimi komunist, këtu kemi një ilustrim nga Muzeu i Memorjes, dhe në anë kemi një list me gjithë priftrin katolik të vrarë me gjyq, pa gjyq, të vdekur në përburgje apo në përpun të rënda. Dhe çka ndodhte nëse mendoje ndryshe nga regjimi komunist? Ishte e sigurt që doje ndënshtroheje një pjesë nga torturat të cilët i gjejmë edhe këtu. Dhe nëse gjatë torturave nuk kishe humbur jetën, pra nuk kishe shkuar në atë listën e të vdekurve, nuk se kishe marrë lirinë, por një rrugë tjetër të qonte në kampet e vuajtjes së dënimit apo të pundës së rënd, siç ishte burgu i spaqit. Cili përveç se ishte një terren shumë i vështirë, ishte punë shumë e rëndë, punuar në galeritë e minjirës së spaqit, minjirës së bagët, dhe këtu gjejmë element që janë përdorë original, që janë përdorë nga të burgosërit, apo nga galeritë e spaqit, apo nga teli me gjëmba i cili rrëthon të burgosërit, të janë element original. Tu kemi disa ilustrime, pra një përshkrim të ish burgut të spaqit. Tani do ngjitemi në katin e dytë, të shohim se si organizoheshin ceremonit, festat, etnografia, mikpritja.